Rama, shikues të nderuar, po filloj me misionin si të nshosh televizionin DTV, dëshiroj që t'jeni mirë, pak ftoftit nga ka ka, po i mi ka shkojmë ka vera. Mek, a mu i dole? Irda Bravdolla, mi mroma përshëndetje për ty dhe për teleshikues të tu edhe DTV-s. Faleminderit. Vallaj mek, bashpej dje, e denj këtë dakik, rahat bosja. Sa e robo dhe i farmoshe, kur pëndin njeri rastet fështira, rastet jo të mira për vendin e për shqiptarët, po na mundojnë. Edhe ne tash nuk na duhet shumë, ne ramje e vogël po na të rëndit shumë. Kosovës i ka ndodhë rastet fështira, këto, edhe krejt vitin, po këto të fundit janë bukur drona më rëmi. Po, kulmi i kësaj të keqes, mas të keqes, është rasti i Liridonës, që edhe emrin e ka shqiptare, që e ka të rëndit krejt shqiptari. Ky lajm e ka marrë botën. Unë me qëto vjetë bërëmik, nuk e majnë mand që të shqiptarët ka ndodhë një ngjarje të tillë. Jënë vrarë njerëzit, jënë fjalos, jënë bo gjanat fështira, po jënë këtë natyrë, jënë kësi rasti. Mek, të i këshyrë tash edhe këto mediume, këto gazeta, këto sanë, lajmi fështirë që unë nuk po du me i pa, po vetë vetë u mu informu ma mirë se qa po ndodhë po na shtinë me i pa. Këto ngjarje mu qu burri, që a i so burë, e me amontu grusë nënës fëmive, sa e ti, vrasjen, e mu vra, e milon fëmin panon, e familjen atje brëngosun e të shkatrum definitivisht, e për posa saj që kjo, gjithë kjo tragedi që ndodhi, unë i përgëzoj policinë e Kosovës, i përgëzoj policinë e Kosovës, që i ka ndonë një shembull në krejt botën. Po edhe të popullata ka ndonë shembull të mirë, se ndoshta, ky lloj rasti, kjo lloj natyre e këtij rasti, duhet më shku bukur gjatë më zbulu, e prokuroria e policia jonë e ka bo një diçka më të mirën që mundet mi bo, që mi dho shemull edhe krejt botës. Për zitë tonë, për lajmë kast hidhun tonin, që nuk ja dëshiroj kërkuj, po lesi s'ja dëshiroj kërkuj, po s'ja dëshiroj kërkuj në botë. Që në botë ndodhin në rast e bërmek. Në botë a kapitaliste kanë tylifa rasti, gjithë shka ndodhë aty. Po na bërmek, na nuk imi të mësumë kështu. Ti e din miko, kur jenë konë edhe të hasmume, kur jenë konë në për gjace, kur kanë pas gjace, o konë me gru, nuk e ka marrë as gjako. Burat që jenë burat. Me gru kur o konë. E le mo me inskenua si rastesh e me ndodhë kjo tragedi. Jam i mërzitur shumë. Jo veqon, po besoj që krejt shqiptarët janë të mërzitur. Qa në ka ndodhë? Unë nuk jam as hetuesi, as prokurori, po as polici. Unë jam një qytetar i Kosovës edhe për flasë, po flasë për këtë temë, që nuk ka pak bërëmik me folë gjdo njëri që mundet e din, e me qu mesaje që kur
kur njët më smenau përserit një diçka ati. Nuk hiune se ka ndodhe, që shka ndodhe, se këto janë prokuroria, policia i jetojnë të sen. Po, si rast, si lajmë, o kontrëndec. Urno me këpa. Abdullah na ka trëndit kër rast krejtve. Jo në Kosovë, po dhe në Shqipëni. Idje, në Tiron protestum, a i rrjet i grova atje. Po, unë po du me thonë një diçka tjetër që e theti ma heret. Që në kontraditën tërën, me që dur asarmë për migruhe. Se kjo është likësia maj modhe, kjo është rasti shumë tumë për muhe. Pa më varësisht që gjyqësia, prokuroria janë të morë me punë të veta, e ata sigurisht kanë me zborë këtë rast edhe ka me dalë, më mërë mirë që fulle fjallë të mira edhe për policinë, edhe për gjyqësinë, edhe për institucionet të una. Po në traditën të umë, Radullah t'i edin, në bele me konë, i e konë në bukë të avdullohet për marshemull, ta kanë gjithë një dushkë që tu, edhe e konë besë të avdullohet dhe sa e shku në shpe, edhe me ta zonë pritën, ajë nuk ka guzu me dhra. Se e konë besë dikujna, e kanë qitë një doshë kështë tojë, që me konë me shajë që unë besë dikujna. E thea shumë mirë ti, e konë me thmije me grue, u dollë me morgjokin, veç që konë me thmije me grue, nuk e ka morgjokin, se ka vro. Ato janë elementet burmisë. E burë me burë, kur delë, i ko hako se delë me luftuve, ajo është diçka tjetër. Mje po kjo rast, o shumë i ronë me inskenue, me dollë e me vro grune e vetë, kjo është rasti ma i ronë që ka mujtë me ndodhë. Edhe më pilqeja e mesor zhytë, dhorë zhytë i jote na, po kunë bëtë mësë me ndodhë kësi parose. Nuk po du me zgatë ma shumë Abdullave që ju kësha lutë zhytët që mësë ndodhë kësi rasti kur kunë bëtë, mësë flasëm shqiptari. Mika jo është rivoros, më falë një se pe emocionu dhe pe është rivoros sot, e kanë marë familja vetë atje. Ishin kone dhe këta kërët institucional atje. Do të dy herë ronë. Po ma rona është kur familjari vetë t'inskenon kësi rastesh e përmendimin tamë ajo heq burë. Ajo heq burë asë shqiptarë. E une, në me ati për një rëthesë, zdumi zgjatë asë une, për arsysë se është temë shumë e ronë, e në 4 ditë gjithë. Na pingojmë, na i lajmë qëtu, e të këshyrim që ka 3. Në është e sholla, na i lajmë atë mirë, jo si lojme me... Ishalla, me ko po i kemë punë të lukë në të në onë. Pingojmë i lajmë. Me lënë porosi për Vučićin, Serbia të ketë qasje konstruktive në dialogun me Kosovën. Gjatë takimit, ajo ka shtuar se Italia po punën për realizimin e të gjitha obligimeve që palet kanë marrë si obligim. Mirë, ku ka nërë ta këshit italiantë, në ko të ishë Jugoslavisë, pa dhe ishin me marrë tërstën që dje, një pjesë, mas 45-ës me i vendosë kufit, e i qiti Jugoslavia ushtartë me mbrojt kufini. Dhe thëj ke tërstën nuk e epim, e jetën e epim. E kur o bo rafsh një 2 orë, Italia ahinja të e ka marat pjesën e vetë, dhe thëj ke u tërhek, ase o menqërim u tërhek, se lufta nuk është e mirë për kërkantë. Kur e pau që nuk mundët me ta. Këtë rast italianë ku kanë ardhë dhe jënë qumë e krejtë botë a bremikë demokratike, nuk jënë ka mujë e bindi një Serbi, një grushtë vanë. Ajo zoja ardhë me i thonë, aty po thëtë për Kosovën. Po për Kosovën është loje madhe, po është ardhë me i thonë, këtheu pej botë përëndimore e largohu prej Rusije, prej shtete u tjera, po këtheu që nej se vishti e metë në Balkan, apo do me hi në Evropa, po rrënë qëtu, po të rrëthojmë dhe qëshë për të nalë. Këta kanë edhe një fushatë, bërëmi këta Serbë, këta këshitë,
e kanë një fushat, valoj me, nështë jetu i një, po te pa mund nuk ingon lojmet. Nështë jetu i një, shka jenë të i vjellë ka. Shka jenë të i thonë këta në atë fushat. Shka jenë ka ju thonë poplit vetë në atë fushat. Që valoj me, me të ardhë më gërdit. Jënë që krejt, krejt matë, s'po përdori fjallë, që s'po du me përdori fjallë kese, veç njerëzit ma pro-Rusi, pro-Miloševic, jënë që në komë, cili po fletë ma kesh, e cili po fletë ma kesh për Kosovën, për Bosnën, për ata, për Malin e Zije, për Kretu i shtini fa rrethi me bo botën serbe. Edhe që kjo u qpik bota serbe, bota serbe i Grozhdan. Ha, dhe me thonë Amerika, bota Amerikanë, Anglezi, me thonë bota Anglisa, po shtetet e mëdha që janë shtetet e mëdha. Po bota serbe, po këta në kontrapazi, jo mik, po këta që sajde i kem pas. Në kur? Në kur, mërë i kem thonë, hajte, mërë në i pare bleje, në i sanë më hongëra, me pija, me bodi shka. Po bota serbe. Po e o marin për fushat, a këta për një meka. Aj, farë të pëllo ki, që këj farë daci që jashka bëjthonë këti, e kishë marë nipin e Miloševićit dhe e kishë fut parti e kishë kandidu për diçka, shka di unë. Po po du me të thonë mik, që vish me ingu, po të singon pa mu këto, vish ku të thëmune. Jo, la vesh kur vit të që të nëtë se singoj lojë. Jo, po edhe ki mirë, vish mu të ranu njëri, edhe e din që së që ashtu. Edhe e din krejt që së që ashtu, edhe bota o ka e din bre mik, da është vjen italiani, ndasë vjenë Gjermoni, ndasë... Këtë njëjtë atë fjallë, këtë dhe thëtë. Këtë tonë jënë ka i bojnë presion, që një vit e gjysa, dy pej që ka fillu lufta në Ukrajinë, jënë ka i bojnë presion, krejt Evropa, me Balkane, me botë përëndimore, i ka nu sankcione Rusis, këta të je josh që një vit e gjys, herja u bënë një fiskulturë, se atje, herë që ka, herë që atje, herë që ka. Që është pidorojnë, bramik, po kjo është. Kjo është me të leonë me të kresë. Vallohi, Abdullah, unë e du me pi pak ujë që jo, mirë pije... Bjesh vetë gologë, ma që e pytin pak. Mas që ty në fjallëve pije pak, anë janë, s'ka dërtë. Bedu valha ujë mirë. Hajtë bofë mirë. Qërë, Abdullah, ajo kryeministra Italisë që ku ka orë këtu, me i thonë këtina që du me posë bisedë konstruktive me Kosovën, edhe aty marveshët që në shkruhe që në botë dhe i tash, me i zbatu, se kështë sështu e zbatu asë një marveshë. Mirë, po kështë që ka boni, shkoj i shpolli zjedhe të pa i posë në rënheqë. Se tëna zjedhe që i ka fitu këtë dhe i tash, i ka fitu e për Kosovën. Thonë, Kosova është e jonja, Kosova e djepi Serbise, Kosova mirë po popli Serb edhe një pjesë e modhe e aty në demokratve që janë, ata veç për prenojnë që Kosova nuk ka pjesë e Serbisë më. Asë kohën kërë, bremë. Asë kohën kërë. Ata dhe pe kalëzojnë tina. Mirë po kë për me josh nacionalizmin Serb edhe për me fitu zjevet mënyrën më të tërshme, se hajtë që në ollë të vesh një truhe me nënë edhe analizën që pëthojnë këta të rritë, a jetin që Kosova është e hubë në njëherë për gjithmon, edhe monë Kosova jetin që së monët më këthyje. Se e ka përbuz tukën e shajtë shqiptarve. Tona lojat e masokreve që ka mujtë me bua i ka bu për mi këtë popillot. Merë me men, i ka morë dhe kufumat, i ka vje dhe i ka quen Serbije, i ka... Shtu që bota demokratike nuk besoj që ja folë kur këtina vërqicit këtë punë. Mik! Po edhe një punë dhe ishta me thonë. Hajde, urna. Në botën në që të trume, nuk ka më kësi farë nacionalizma primitiv, sigur këta që jënë të mundu me bo. Edhe që shtajati maheret,
Këtë buta pedin, këtë buta e kanë qitë sankcionet Rusis, plusja ka qitë edhe ashtu për kra, e herë shko në Rusi, e herë në Kim. E nuk e di qa, qka, këveç hopta su dolë me thonë që une jam me qita, une s'kom bëj me Evropën kur gja. Dhe që shola fiton në e parti pro-përëndimore, në e parti pro-demokratike, krejtë su në fiton, po bilim sa me hinë qeveri, edhe me zbut pa këtë situatë, se si vinë lufta kur kujna ma vdua. Me kishin konë, kur ra komunizmi që tash mas 90 edhe kënej, një tre komunista. Edhe për mi arsytu vetën pak me konë ma afer poble që na o dashtë me bo, e kem bo dhe që tash shkojnë dhe hoxha, në gjami. Edhe i thët hoxh, apo na i gjonë do libra se valoj, nuk e kem menën mu këthy ka duhet, edhe apo na i gjonë do libra t'i lexojmë t'fis. O gjaj me që me i thët, valoj, mërë ju burra, thët, une për juve i kum shef ato. Dhe që ta shi kum shef. Thët, e qa me bo bre na, po një prej aty një shkon nud, bashk, që i kanë thonë nud, batëherë në sigurim, fort. Për publiku në sigurim, të i punu me daja. Po thët, unë i kom shef për juve, thët, shkoni në filon vend, është një falisi, i ka arrojt, shti në dorën, thët, aty, po thët, vishë ka një mërëne, më së mërëni ma shumë. Shkojmë ta tre, e shti në dorën njoni për e atyne, i ka thrisen grejzat, se i shpurë dhe aty grejzat, e dalin grejzat, e i mësynë vyë, ta shkoreshojnë ta dy, po s'ka e gjithë ato, u largun tha për me ikë, tha ja bëj genioni e thirë ke o vlaznim, tha ka di gjo ku o bashkimi, tha ke o bashkimi po thët e di thët, po ju ka kapë thët një liber e fesë mrapa thët, ka ja mërë shpirtin është, thët të së ka mundet mi hekë, thët, po, pa nalë tajnë me mujtë mu nalë, me një mu dhe na, thot, jo, thë edhe na i minëzërë, pe i grejzau. Nuk e kemë mundësin asë me një mu, asë kur gjohës, thot, veç, herë një një thirë, herë vlaznim, herë bashkim. Kjo vlaznim bashkimi, apo kuptonë? Po, po, po. Po, si ja u kanë gjitë edhe amnat, vlaznim bashkim. Edhe, kthehen, gjemati thonë, hoj, qa i vone bre këtyne, po të valoj, veç ju thash, se e di që ju nuk një korube grejzau që aty, e të shkojnë e të shpordën e të janë grejtë, që akom ju bohën e këtyne që kanë punu 4-50 vjetë kundër poblit vetë. Shka kom ju bohën e këtyne? Po s'mi alëshu grejtët. Po s'grejtët. Edhe këtu. Na e dim, na imi të jetu, kem jetu me këta. E dim këta sa imi konë të aferte, patën të dhetat, që ashtu afru me herë, lujshim me të për herë, qështu me ta. Valoj, në kanë thonë babalarë të tonë, o, oh, hisë një ty në marë se janë të pa besë, ti e dinë edhe ti. Janë të pa besë, për në ajo bëshim hajtë, marë se u konë ajo kohë, a kur o konë. Këta, cila kodë vjenë, këta janë qëta. Qëta janë, asë mund është mi bo mikë, asë mund është mi bo kojshi, asë mund është mi bo. Gjithë herë, po kojshia i kesë ka thonë, që rëbre, mikë, është edhe fjalla popullore, mos vetë herë ku të dësh me bletë diçka, toka, shpia, banesa, vetë kënë e ki kojshi, se së dëvynë, ta që hysmin. Ma shtaj të kanë bletë kojshin se shpinë. Se shpinë. Sa ashtu. E na kem qështu, e kem lukë, po ta shoka e ka krejtë Evropa, bota për endimorë, o ka problem me ta. O e ka një gjë. Me rëndësi o që këtë e kanë po, ku shënë e shka janë. Po dhe, të angojmë dhe i lajë. SSKUK nis hetimin për kryerjen e operacionit pa anestezion dhe mos operimin e pacientit tjetër. Menaxhmenti i SSKUK-s nëpërmjet një komunikate thekson se ka kërkuar raport me shkrim nga dy klinikat përkatëse dhe janë në pritje të këtyre raporteve për të proceduar tutje me rastet. Mek, to skandal ma skandali. Po në SSKUK, pa skandal dhe raste, po s'po kanë as anasteziolog, që po duhet një musilë në për spital, në vrapa, po pas ka intervenu. Po një e mirë është këtu, që këtë farë komisioni, ju pas ka bo apel qytetarve, në për këtë në rjetët sociale, në për
portale në parasi, që nëse çdo rast që ju ndodh, që ja u merr mendja juve që s'o kon rregull, shkruani. Shkruani në këtë adresë. Tregoni në këtë adresë çka ka ndodhur. Merdh mirë se këtu s'ka skandale për çdo ditë. Edhe nuk është e çuditshme për me këse vallaj, na kem folë edhe i natë që tu, veç në spitalën në Kosovë, për me. Kretë janë regionale, janë të vogle, me mujtë mund gjallë, me i bo edhe regionale, nuk vinë tonë, sa më bo edhe i spitalën për Prishtinë të. Mu shkarku kjo spital. Për si s'kanë nga rkesë, s'kanë nga rkesëmi. Për si nuk po mu i vjenë rëndë, nëse s'ki dikon, a nëse nuk depërton dishka me bo, nuk mu i vjenë rëndë. Me ka një vetë, njëri nuk i duhet më kohë smut një vetë, hes. Po me ja fatë shkurt, se e smundja zhvillohet. E për shta janë mjekët, aty ku s'ka mjekë, nuk është i gjasë, e është mërnu, o mirë. Nuk jetohet, pa doktor nuk jetohet. Këtë rast merdë mirë prej komisionit, që ju ka drejtu qytetarve, që në me kërkesat e veta dhe problemet e veta të i adresojnë në qatë komision. A i komisioni shqyrtan më ndaj, a jenë konë me probleme, a kanë pas probleme, apo vi që kanë shti i loke, mas i loke, hajde ti, hajde ti, besa dikuj, leke, asir, të në këtu e në të mundshme. Po, kur të ma qelë mu derën, ku mu drejtu, si qytetari i Kosovës, ka mu drejtu që aty. E kjo është e mirë. Dulla, kjo, gjdo kun në për Kosovë, si në spitole, si në shkolla, si në komuna, si gjdo kun është aje kutia ankesave. Edhe gjdo njoni për parregullësi që bohën në qatë vend, si në qatë spital, si në qatë klinik, si në shkollë, si në komunë, kudo që t'jenë, me shkrua në kesat e vita. O mek, ato janë kutinjat, po nuk kequ në kesin, po së shqyrtu aso këshyrës, po isha Allah i këshyrin këta qëta. Po që ata po thëmë që ai komision që dhe ati që u zhjel, që ai komision me po që ato në kesa, një me kanë pos drejta me bu që ato në kesa, ajo. Na i dina këtë pun që janë stërngarku me spitalit, edhe nuk kanë anesteziolog, besa nuk kanë edhe doktor. Të të namas një kuhe nuk kanë me posë edhe ma heqë. Po, këtu duhet pej qeverie e ministri e rend të pusht me përmisu jetën e qytetarve. Në rend por shëndetsin e arsimin e besa sigurin e shtetë e kretë. E kur të përmisujnë kushtet e kur të javritin rrugat të ne, edhe nuk ike, nuk shkujnë sa të na anesteziolog kemë posë botë, po i një ike në shkuë, i ka morë bëta përëndimore. Se s'ka najtaj për 4-500 euro më herët që ku në rruga, qëta që ka bëmë në 7-5-6 anesteziologës. Ne se në spohim sa i kanë, se nuk e dim. Po dhe po s'pe dim, po para përsir që aty du në konë. Se dim. Edhe që ata du të mu interesuve me ju kryu kushte gjithve nëse duin me najtë. Për ndryshe, si të shumë, vizet kanë me ike halja dhe ma shumë, e s'ka me posë asë doktor e asë anesteziolog. Mu së shka më përqen ke punë. E vërtet. E si më zbojnë atë diqka, vallohi kanë me ike krejtë. Ta shtruhët pytja, për qka u bo, gjithë kjo luft e gjithë këtë njëri e dhamë. Pak duhet edhe na vetë si popull, në aspektin patriotik pak me qëndru, më nëllëtu, me bo, gjithë dë njëne kemë obligim me bo diqka ma shumë për këtë vend tunë. Me që ato rrugat, vogla, me që ato me ditje që i kanë, e kemë obligim me bo për qytetarë të unë e për vend të unë. Ti e din luft, doktor të nërë, vëlletarisht, e kanë përnu, e kanë operu, pa anestezion heq, ti ke posë rost, ti kumë ponë në zlosh, pa anestezion i kanë operu, se s'kanë posë. Ka kanë mujtë burime ndryshme, me i pruve do i loqe, do antibiotike, do me i dhonë njëzve, jo se tash, me gjitha të është një rrugë, sa dhe vogël që është, po duhet pak edhe në aspektin patriotik me kontribuina. Shumë mirë, ta. Ta ngojë me dhe lënë. Aksident në rrugën Prishtin-Gjilan, lëndohen 4 persona. Lajmin e ka konfirmuar zëdhënësja e policisë të Kosovës për rajonin e Prishtinës, Flora Ahmeti, e cilja tha se në këta aksident kanë qenë të përfshira një kamion dhe një vetur të cilat kanë qenë në lëvizje. Lajmik, për shdo ditë për ndëgjojmë që
po ka aksidente, po ka na pedim që tash është hidim. Duhet mu pajis me ato guma, me ato për gjithë dit apelojnë. Krejt shteti, jo që unë kom të i apelu, gumat, mjetet e dimnore shka janë për shkak të rrezikut. Na sa i që i kem rrugë të mira me këtër. Po, po lakmojnë migra pak ma shpejt. Ka tri të na herë që dhe të jem konë i rije, se këmë pas vetë ndorë. Po, ne për në damtojnë bremek, për shdo dit me një kësi rastesh. Për shdo dit, a duhet na mu përmërsu qërë, a i njerin e kap zemra e lëshën në timan. Edhe e bën aksidente, ndodhin këtu e në raste që ndodhin. Po, kur për ishe do raste, po të merohesh. Jo shpejtësia që nuk e shë heq. Mandej, nuk është faj se një kontrol e jash zakonshme është. Nuk ki dit që sion në për magistrale, që sion policia e Kosovë. Me radare, me asime. Po se shka të ndodhë, bre mikë, po na i kem pas rrugë, rrugë të shumë të kësia në këtë Kosovë, po një rrugë rizinale ke pas, ju ke silë Kosovës, rrotullë që shdo, asë një rrugë tjetër, ta është nga kanë bo asfalt edhe ara. E, atëherë ma pak. Po, thot dikush që po ma pak se ka pas automjetë ma pak, po është e vërtet që ka pas automjetë ma pak. Po dhe, i kanë zbatu më në do regula, nuk janë shku pash krejt pa kry, po nuk ka dit bremik që së thonë 4 lëndume, 3 lëndume, po më të vra në luft, luft më të vra 4, 5, 5, 6, për shdo dit ti maran. Jënë në komunikacion, edhe që kjo rruga për Gjilan, mik, valoj e keqe, bre. Shteti duhet me këshyrë, bre, se fërë të rrezikshme, bre, mik, se edhe mu pëm qetë puna ka herë që anaj, jo sigurt, brëmi. Pa në natë jëmë konë ka vini farë bajpasi që ja kanë bojë farë rrugët e badovë, si që të e kanë bojë që kur po hypë një farë kodrët, i se shëheq ku je ka pika tje, me pasë, jo shpejtësit madhe, vë shpejtësit minimale, aty me bobë me konë natë edhe ngrit, aty bjenë në rrugë. Edhe i shkonë ranja, bashkë që aty ku pëthëmë mune, brëmi. E, me konë matë kujdeshëm, brëmi, me konë pak, na me konë populata, me konë matë kujdeshëm. Mi ka marë Allah, ma ka dole, nuk po thamë që kur t'i grajsh ka dole, po mi izbatu që ato regula që i kanë vendosë, njërës ekspert që i kanë vendosë. Që ato, ti nuk do të thotë që zbanë, sa i nuk din kusho ka të vjenë, ti pe din kusho je, po kusho tjetëri si e t'u i ditë. Abdullah, kjo magistrolja Prishtinë Gjilan, përveç që është shumë ngarkume, rrugë më ngarkume pa konë Kosovë. Edhe një urë atje që përmenet t'i kuro që i kire aty që një vjetë është që ashtuaj e urë e po do të me hi një farë rrugë si dytë surë aty. E thuj se nuk jetë ditë në atë rrugë, po punë ndeshje, po ajo urë u duftë që një vjetë më nëriqë aty. Por veç që e zgotë për një 10 minutë atë kuhën me shku të Gjilan, aty edhe po bu ndeshje për ditë. Po, të e rrezikshme. E dhorë zyte kyjut kjo, autostoda për Gjilan e shliruet ajo urë pak, edhe në reqet ajo urë. Po, po. Po, na kisha me apelu veçanërisht të tritë, po të gjitha ta, se ta shumica e nga bo shofera, me i përshtot bre kushteve të rrugës, me i përshtot shejave, e sa teknikisht me pos kjerën mirë, e gumat me një gjithë, ta është dimnit, ta jo rrugë e rështesme, du me posë edhe gumat e mira, dimnit, ta është diut ku hapejt 15 e knejt, du me posë edhe gumat e mira. Se për në ryshe, Limo Brabdullah që përshkujnë vetë, po përmer në qofë ala tjetër në torë knej. Unë e kësha apelu me i përshtot kushteve atmosferike edhe shajave të komunikacionë, dhe shajave në rrugë që ajem Brabdullah. Po, po, të lumë të kërëme. Që mësë me në ndurë, më kësi farë aksidin dhe se bolje në di, kena shkuje tash në këtë kërët liri, në tash juin dhe këtë liri që kena, për një sekundë me shkuje 4-5 vetë atë. Na e nisëm emisionin sonë të me dhimbjet madhe atje, po pe i këtu unë dhe miku, po ju shprejmë gushlime familjevës, Liridonës, vlaznive, babës, nonës, familjeve të rethit aty,
Su mërzit një bënët fort. Më konë që minimizohet, mërzia, krejtë shqiptarët ja u kanë marë, pak ja u kanë lonë juve. Po, bënët fort, Zotë ju lash nësh. E përson të me nëse kina i fjallë. Po, kjo dhimbje e ke shqiptarisë, thashtë dhe në fillim, e kjo dhimbje po më nuk me ketë me morë ka pak, ka i pjesë soj dhimbje, ta soj familje. A i shola nuk duhet në kur më kësi farë rost e trona. E i shola po vedisu me edhe na, e kajtë pu për tjerë besa. Se këtu vedisime e korën si në vetë, Abdullah. Du me kumë vedishë mirë që ka po veprën dhe që ka po banë. Se në duhet në dësen aty për aty, po kjo pak si e pregadit në Abdullah, kjo farost e veç. Shola së duhet kur më kur kur si farosti. Faleminderit shumë. E na person të pëmbyllim e misionin, ju përshëndesim, shihemi tajtën në ora 8:30. Natën e mirë. Natën e mirë.